Te privu për jetën i miri, mu bësh kaktar është sikur me i mytë 7 miliard djemë si mas Kuranit. Të gjithë këta djemë dhe bura janë bledhur që t'ja dhajnë lamtumirën e fundit Lulzim Fejzullahut të Riut, i cili dje ka ndëruar jetë pas një përleshje me disa të rinë ku i cili filloi nga frizeri, të cilin, si që ka thënë edhe Gjajti, janë konfrontuar e me pas të njëjtit e kanë njekur me vetur, deri sa e kanë goditur e me pas kanë dalur nga vetura duke sulmuar me mjetit të forta. Ai dje ka ndëruar jetë, ndërsa sot jepet lamtumira fundit. Unë ku bosh rast pej dorës gjakatare sërbe me i la dy përsore në latë me i pasu që i kanë mytë me dhunë bacin shëfqe në tifë në pëllas edhe Hasan Subodhë dhe me t'i pas shpirtit dyve i kum la me dorë të e ma tërë si hojë si ma që ju ka dalë shpirtit pej dhunës dë barbarëve që i këna pas nuk është e qudiqme ajo që ata gjithë kështë shpirtit për neve. Po na hala se 5 vjetë pas asoj dhunën me përdor, hala dhunë nga njëni tjetrit, nuk e di ka hjerë të shkua, është pirë si shoqlimu vedisu e që trit, treja tona, duhet me ju qasë shkollës, mësimit, edukimit, arsimimit, me ngu babën, nonën, me konë të arsimuëm, me konë të edukuëm, me dashtën i tjetërin, me dashtë i riu të riun, me organizuën pun të marat mira, jënë me bu bonda me mytën i tjetërin. Oshtë mirë, familja më aktivizua jona, mas pari, familje tona, e dyta shkolla jona, arsimimi jona, e treta institucionet tona, e katërta mediumet që kemi prezent, duhet me plasu vlera, jo antivlera, edhe me i nalë të zeza përse njerëz jemi. Zote veç nga ka dhonë shpirtin, veç aj zot ka drejt më nga marë, nga s'kemi drejt, me privu për jetën një miri, mu bësh kaktar është sikur me i mytë 7 miliard djerë si mas Kuranit. Zotë në dhruar, bëja një dhe më të mishën, nëse nga e ran që është vëjtëm për i ti. Rabën a ratë dhe rrë për dëmë, vën të kajrë në varë i pinë e lillë a i fatë.